Familja ime përbëhet nga 5 persona. E unë janë qunë I malë, kam e 2 vezër të tjerë. Kam bërë 5 klasë shkollë, e jam detyruar të lë shkollën e të vazhdoj një punë që të ndihmoja familjen sepse isha qunë I malë. Isha I detyruar që të lija shkollën, sepse vetëm prindrit e mi s'mund t'a përballonin dot ekonominë e shtëpisë. Në lagjin tonë erdhi një punonjëse sociale e na shpjegoi që kush e ka lënë shkollën për gjysmë, ka mundësi ta vazhdoj përsëri. Edhe unë u regjistrova tek ajo shkollë, edhe ja ku jam, po vazhdoj shkollën. Më pëlqen shumë matematika, sepse në matematikë kam qenë që I vogël, shumë I përkushtuar. Kur kam qenë I vogël, kam pasur shumë dëshirë të madhe që të bësha avokat. E ishte një nga ëndrat e mia. Mund të arrij dhe atë qëllim.